Mirëmbrëma dhe mirëserdhëm në 360 gradë. Jemi në ABC News çdo të hënë dhe të njëjtë në 21 minutë varet nga programacion. Në emisionin që patëm për Fredi Belen, nëse ai është një viktimë apo është një fajtor i një situate elektorale apo një viktimë e një konjunkture politike, kemi patur shumë komente, shumë vëmendje dhe një intensitet shumë i madh mendime pro dhe kundra. Por kryesisht ishte një vind darse shumë e fortë. Kjo thotë që kjo temë ka nevojë për një rikthim, një herë, dy herë, tre herë, derisa të shterohen gjithë keqkuptimet e mundshme, sepse kur një temë ka shumë zjarr dhe ka shumë debat, do thotë se ka diçka, ka lënë vjekse në themelin e saj. Dhe ajo duhet të themun në të mirën e shoqërisë shqiptare dhe të shoqërisë greke dhe të shoqërisë 360 gradë, si mu themi, momentit europianizuar të Shqipërisë, të Shqiptarëve dhe të Balkanit, është mirë që të shteroj, sësa të mbeti e pashteruar, të kryoj një inkubacion, po themi, dhe një infekcion dhe infektim, i cilë pasaj në mjë shpërthyse, bën më shumë dëm, se sa dhe shkakton më shumë dhimbje. Atëherë, për këtë arsye, zgjodhëm që edhe sot të merrem me temën Beleri, pra viktim apo fajtor. Kam krejsin që sot për e të parë në këtë panel, kam Afrovita Vimojani, më mbrëma Afrovita, më një kretare e partisë demokratike në Imar. Deka Imar, po. Deka Imar. Njëkosisht kam Skedian Dhulli, më mbrëma Skedian. Faleminderit Dhulli. Ti ke qenë një eksponent, ke qenë një aktor i fuqishëm i fushatës së Beleri, por për saksi ish antar i Këshillit të PD-s dhe zëdhënës së fushatës. Dakor? Që të jem politikisht korrekt në emërtesën tënde. Anduela Dhabani, më mbrëma. Më mbrëma. Në momentet kur ti nuk ke njerëz të thonë pse nuk është Anduela, Këshillit Anduela është dhe sot. Mirëseri. Për parë gjithashtu kam zotin Shepsi Prenci. Mirëmbrëma, Shepsi. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirëseerdhe, ti je një ekspert sigurie, ke qenë një detor policie dhe je një mik i mediave. Me ekspertizën tënde dhe analizën tënde ke dhënë ndihmë në shumë emisione dhe në shumë emisione të mia në edicione të ndryshme. Mirëseerdhe. Faleminderit. Dhe qoftë e para dhe jo e fundit. Enida Bozheku, mirëmbrëma, Enida. Mirëmbrëma. Mirëseerdhe. Këtu kemi gjithashtu si dhe zotin Prenci, ekspertë drejtësisë, ekspertë të së drejtës. Lajrë Vasili, polemist, mi mbrëma. Mi mbrëma. Mi se erdhe. Mi mbrëma. Dhe, pra, kjo është paneli unë për sonte. Ate, dua të bëjë respektin e parë për Afrovitën, zonjush apo zonja, se të? Zonjush. Zonjush, zonjusha Vimojani. Ate, keni kaluar një stres të madhë në situatën e Belerit, është e a parë që dinin media ndonë në e bërë emisione dhe kjo mua më gëzon të më se dush më jep një privilegj, më thoni në pak ko, cili është vizioni ju e, misë unë, nëse nuk e di, po, kush është, po themi, dy argumentat më kryesore pse Beleri nuk është fajtor dhe pse Beleri është viktim? Atëherë, për shkak se një fushatë intensive që në kemi pasur në Himar, dhe të ngjarjes e cila rodhi në këtë situatë që ne jemi sotë, për fatkeqësinë e komunitetit tonë, Beleri është viktimë e sistemit politik, sepse e tërë ngjarja është iniciuar nga kryeministri Rama, në fjalimin e tij në Himar, duke denigruar zotin Beleri në individualitetin e tij, personalitetin e tij, pamjen e tij, duke mos e trajtuar si fushat politike, si një kandidat që garon në zgjedhje vendore të bashkisë i marës dhe duke mos e goditur si në programin e ti aktua, konkret që kishte. Është viktime sistemit politik, është fituesi i komunitetit të Himarës. Dakor, adhe ka një në pytet, tani është në tjetë në kodhe politikan. Një politikan nuk mund tjetë viktime sistemit politik ku bëm pjesë. Zoti Beleri, mund t'jeni dhe ju, mund t'jeni gjuetare, apo viktim, nuk bën pjesë në këtë sistem.
Sistemi politik është Partia Socialiste, sistemi politik. Jo sistemi politik në konceptin e gjerë të fjalës. Se politik është Partia Demokratike, po pjesë, dhe omonja, po pjesë. Është politik dhe Partia Demokratike. Se kur themi sistemi, përfshin gjitha. Sistemi qeveritar. Sistemi qeveritar. Jo sistemi qeveria. Qeveria, jo sistemi politik. Jo sistemi politik, po qeveria ka goditur Belerin. Dhe sot është viktim e qeverisë. Duke i stisur një komplot. Ka që rëndësishëm është Beleri sa tjetë viktime e qeverisë? Ka që, në fakt, më ka bërë përshtypje se ka arritu deri në këtë pikë, por ka që rëndësishme është Bashkia Himarës. Tani, ti mendon që edhe pyetja e fundit, po të, me që këtë darë për panel, po të jam më të e për hapësirë në fundim të emisionit, po pastaj gjithmonë do jemi kujdesim për këtë gjë. Ti mendon që është moment për arsye korruptive, apo për arsye sepse ai është dhe e konsideron veten helen, djet, grek, dhe ka një persekutim për shkak të etnisë të cilën ai ndjehet se bën pjesë. Meqenëse ka dyshime që ai mund mos jetë fare minoritar, po ndjehet i tillë për ne nuk ka rëndësi. Unë mendoj që nuk është viktim për asnjë nga këto të dy arsye. Nuk është, për cilën arsye? Është arsye vetëm sepse zoti Beleri është fituesi i Bashkisë Himarës. Të jeni të bindur që nëse zoti Beleri nuk do ishte fituesi i Bashkisë Himarës, ose do ishte kandidati i ardhur nga Partia Socialiste, sot nuk do ishte në burg. Pa, ka sigur. Mes. Dakor, është një argument juaj. Zoti Prenci, se mendoni, është viktim apo fajtor? Zoti Zhej, unë për shkak të edhe të moshës pak më të avancuar se kolegët në panel, edhe për shkak të funksionit që edhe ju na prezantuat, i kam edhe favor dhe disfavor për të bërë një analizë për çështjen Beleri, por do të them i çështjen troç, pastaj për të shkuar tek fajësia dhe pafajësia apo viktimllëku i Belerit. Unë në vitin 1994 kam pas funksion drejtues në strukturat e policisë shtetit, dhe nga zyrtarët më të lartë shtetit shqiptar, në një mbledhje urgjente, ku merrnin pjesë të gjitha shërbimet, nga krerët më të lartë shtetit më është prezentuar Beleri si një terrorist. Dhe jam njoftuar me fonograme nga më të ndryshmet për forcimin e gatishmërisë në strukturat e shtetit për gjatë kufirit shqiptar, për shkak të ngjarjet që ndodhi në Peshkëpi në vitin 1994. Krerët e shtetit, pasi kanë dekoruar të rënët në krye të detyrës në postën e Peshkëpis, po ato krerë shtetësh, po në pozitat të tjera, për pragmatizëm politik i afruan Belerit kandidimin për në Bashkinë e Himarës. E ke fjalën për doktorin tani? Për doktorin dhe të gjithë doktorët në... Jo. Në koalicionin bashkë fitojnë. Se jo të gjithë kanë memorien historike që keni unë, sepse ka shumë breza të rrisë se kuptojnë që... Ata po them pra. Dade, Seri Berisha, doktor Seri Berisha në 94-ën e ka pas shpallu, pra themi, haram, terroristë e tjetë, tani e ka në donë për kryetarë bashkëtë të marë. Në këtë pikë pamje, unë... Ndosha kjo është favor të Beleri, një minut, kjo është favor të Beleri, sepse Berisha ka verifikuar që figura të ishe pasër. Po, po. Tani, oshi pasër Beleri, o nuk është të regu Berisha. Nëse me lejoni të aqe deri në fund, bëse dhe të kuptonë. Dhe e parë në këtë kontekst, Beleri u përdorë për pragmatizëm politik, për të kapur një vatër blu në jugun e Shqipërisë, nga opozita shqiptare, për të cilën parë në aspektin e pritshmërisë dhe mundësive që kishte Beleri për të bërë një fushatë, shto këtu edhe sulmin që kandidatit të Partisë Socialiste vetë kryeministri Shqipërisë, i cili po i manipulon të zgjedhjet në të dy krahët, e kishë sulmuar për koshat e plerave kandidatin e ti, ose kryetarin që ishte me përparë dhe që realisht vazhdon të ushtërit e tyren dhe sot. Në krahun tjetër, kishim opozitën e bashkuar me një kandidat në dy aspektet. Dhe po ti referohemi rezultatit të zgjedhjeve, Beleri nuk ka fituar në bastionet, në qendrat e votimit bastionet Partisë Demokratike, po ka fituar në bastionet e Partisë Socialiste, si që ishte qendra Lukov, si që ishte Himara, apo si që ishte Dërmiu. Po nuk ka fituar në bastionet e opozitës, si që ishte Borshi, apo qendrat tjera të votim.
Parë në këtë kontekst, edhe informacionet, edhe verifikimet që ka bërë policia shtetit për datën 13 maj, ku 2 pika kalim kontroli, qoftë ajo e 3 urave dhe e çabotit, që ka kaluar pritshmëritë e mesatareve të flukt të kulmit të fluksit të turizmit, pra data 13 maj, policia e shtetit ishte përgatitur në kuadrin e strategjisë hartuar nga qeveria shqiptare për ta goditur Belerin me çdo kusht, ashtu siç opozita kërkonte për ta marrë Himarën me çdo kusht. Në këtë rast ka fituar plani u gurzi i qeverisë kundër Belerit, që t'jemi të vërtet edhe në të majtën dhe të djathën, por ndërkohë opozita ka bërë autogolin, sepse kandidati i kishte të gjitha mundësit për të sulmuar nga qeveria, por dhe nga politika e Partisë Socialiste. Zonjë prejnë që kishtë tre teza dhe unë nuk dua, ishin njëra më interesantë se tjetra, për duhet që ndërke e para. Pra juve, ju është thënë dikur që Fedi Beleri është një terrorist. Nga presidenti, se presidenti kishtë informacion të klasifikurat. Jo vetëm nga presidenti, ministra, kryetar shërbime. Nuk e fëlluar nga presidenti Berisha edhe stafi i Mëteshën. Ale, së kjo djanë dhullim. Pra kemi të bëjmë një person, i cili, se ti e brez tjede e brez gjeri, i cili ndoshta... Në falë zhejë, unë nëse do isha banori i Marës, i vënd për para dy zjarëve, do zgjidhja që është në komptare, nuk do të votoja Beleri. Qartë. Me jatë, zonjë i ka qështë në bjenë qështë në vetë komptare. Oke. Atërë. Zonjë dhulli. Do mërën pak me tezat e zotit prendë që po si fillim do bëjnë parantez tjetër. E para, Himara nuk është qështje komptare se Shqipëria është një e gjitha dhe nuk diferencojnë bashkit nga njëra tjetra. Sështë fare qështje shqiptaro-greke, sepse nëse ka 21 fshatra si bashki, 18 për të cilave së klasin fare greqish. Pra vetëm 3 fshatra kanë... Pse intereson Mitsotaki si... Pse intereson ministra... Historim vete kjo. Sështë historim vete, kjo është historia. Po mos më dërprit sepse... Nuk të dërprit se o thjesht më sjaro. Atere, nëse bashkia ka 21 fshatra, 18 për të cilve nuk flasin fare greqisht, nuk kanë asë një lidhje me greqin. Janë vetëm 3 fshatra, Himar, Dhërmi, Palas, që kanë 2 gjuhësi. Fshatrat e tjera nuk kanë asë një lidhje me këtë qështje. Ata banorë që deklarohen grek, le deklarohen, kanë drejt në tyre. Kur shkuam në census, unë Skërdjan Dhulli u deklarova shqiptar, Jorgo Goro, Jedi Ramos u deklarua grek. Êshtë e drejt e ti në fund ditës, ashtu si qështje e drejt a i me deklarohesha shqiptar. Bashkia Himar nuk është qeveris dhe opozitës, është qështje korupcioni qeveritar shqiptar, sepse në fund ditës është interesi shumë i madh i asaj vijës bregdetare të detit jonë 70% të cilës administron bashkia Himarës. Problemi nuk është Fred Beleri si person të cilin e Dirama e ka kërkuar kandidat, dhe një kosisht edhe sot si ka kërkuar kandidat. E Dirama e ka kërkuar Fred Belerin kandidat nga Partia Socialiste. Kur ka ndodhë kjo? Për para se të kandidonte. E dyta, e dyta, edhe aty në burë. Po patjetër, patjetër që ka provë. E ka thëmë Beleri këta? Po patjetër. Dhe e dyta, aty... Ka folur telefon me SMS? E Dirama e ka pritur Fred Belerin në krye ministri, për fatë të mirë, shqyqyr zotit ka qenë i shqoqyruar me disa Himariot të tjerë, dhe kjo takim nuk mund bëhat nga e Dirama. Po ti po prodhoj një lajmë shumë të bushën. Pa ti po kua... Së shqyre parë që e them në media këta. Nese, nuk e kam di gjuar tjetë. Që e Dirama... Zyrtarisht, i ka kërkuar Fred Belerin për qenë kandidat i... E Dirama Fred Belerin e ka atakuar në zyrë një, e Dirama e ka kërkuar Fred Belerin kandidat nga Partia Socialiste 2. Dhe Fred Belerin ka thënë jo, se unë nuk jam i korruptuar. Për shkak të jo, i ka thënë jo për shkak të historisë ti familjare. Fred Belerin vjen nga histori familjare për ndjekë kush politik, të sistemi komunist, dhe bindet e ti djatha e kanë bajtë gjithmonë djathas. Dhe nga nga tjetër, aty ku është në burg, i kanë ofruar atë që quhet pakti i qorbës, jep dorheqen, del nga burgu nesër. Dhe përgjigje e ti ka qenë, unë vdes këtu ku jam sot dhe dorheqen nuk e japë. Unë kësha avokatin e Belerit para sa dite që nuk ma fakti gjë. Po avokatin është njëri i ligjit të zotri, unë jam njëri politik. A pje thua politikista për thua si informacion? Avokatin mërë me detaje teknike dosjes, të nësa unë mërë me pjesën politike. Të lutem, sëpse ka disa qështje. Tani, është e vërtet ajo që thot zoti Prendshi, që... Që ka qenë terrorist? Jo, jo. E vërtet ajo që thot që në 94 në është akuzuar për të tila. Por, institucionet e këti shteti, në vitin 2019, kur në pushtet ishte prapë e Dirama, e kanë mbyllur këtë qështje, prokurorja e krimeve të rënda, duke thënë, nuk verifikohet, nuk vërtetohet lidhja e të akuzuarit me ngjarjen. Është dokument zyrtar i shtetit shqiptar.
Këtu mbyllet historia. Dhe për aq kohë sa, sa prokuroria jo nuk ka gjetur një arsye pse Fred Beleri duhet mbajtur në survejim, ka qenë një njeri i lirë për të kandiduar. Cila është diferenca në këtë rast? Fred Beleri është në burg se fitoi. Nëse Fred Beleri do kishte qenë humbës, nuk do ishte marrë rrama me të. Deri në datën 6 maj, Fred Beleri ne... përpara se sa të marrë në votime. Po ja ta them unë. Deri në datën 6 maj, Fred Beleri ne njihnim ne dhe Sali Berisha me Vangjel Dulen që kishin kandiduar. Pas datës 6 maj, kur Edi Rama kuptoi terrenin politik në Himar, Fred Beleri na u bë ka krejt rastësisht problem kombëtar. Pse? Sepse Edi Rama nuk është se po humbiste një bashki të vogël. E përfundoi. Ta menaxhim çikon, po. Po, se... nuk është se po humbiste një bashki të vogël, po humbiste atë bashki që i rrëzon qeverinë. Për shkak se nga Palasa deri në Kakome dalin të lidhur oligarkët e komanduar nga Edi Rama. Do krimi kemi kopërta, kemi kopërta. Krimi organizuar, ja. Mund të bëhet të gjitha në një ndërhyrje. E lidhur nga Edi Rama dhe zyrtar të lartë qeverisë në grabitje pronash. Këtu është, kjo është kutia e Pandorës që po e hapëm dot ne, po shkuam dot ne në bashkëti Timarës, do të gjosh histori Shemsi Prençi. Këtu do jemi. Do jemi sërish në studio bashkë. Do të gjosh histori. Ne kemi për zotin Prençi. Jo, patjetër. Do tha, do shohësh histori Shemsi Prençi. Po mund ta paranojmë që Timara është qendra e Shqipërisë dhe qendra e botës. Jo, jo, un kam për fushatën e marrë zotri. Çdo njeri që angazhohet politikisht lufton të fitojë atë fushatë. Korrupsioni më i madh është në Tiranë. Po, dhe bashkia e dytë, dhe bashkia e dytë me interesat e oligarkëve është bashkia Himar. Është perceptimi juaj. Është fakt. Okej. Mirë, dakord. Okej, do ta shkruajmë dartë. Në fakt se akuzat janë çik fajtor apo viktim dhe nëse ke replikë me kam një lloj replike, kam një lloj replike për pjesën e zotit Prençi, duke qenë se ka qenë person i cili në 94-ën e di në operacionale atë që konceptohet terrorizmi për kohën, sepse dhe terrorizmi ka evolucionin e vet në koncept. Kuptohet që flasim për një person që përfaqëson potencialisht rrezikshmëri të lartë shoqërore. Pjesa parë, një sekond. Një sekond. Flasim me fakte, tash flasim me fakte që u fan. Para. E dyta. Po dhe prokurori në fakt është. Ju thoni tash unë nuk jam prokurore, kur të bëm unë në shisë tjetër. Tani flasim për faktin që ju that. Nuk ka rëndësi sepse në 2019-ën ka një letër të shkruar ku nuk lidhet figura e zotit Beleri me faktet e 94-s dhe nuk ka pse të jetë nën survejim. Gabosh. Pse? Sepse këto subjekte dhe zoti Prençi mund të më ndihmoj nga ana strukturore e mbikëqyrjes për sigurinë, jo vetëm rajonale, territoriale, po kombëtare, jo, ai nuk mund të ndalohet për kandiduar për bashkinë. Për arsye të rrezikshmërisë lartë që përfaqësojnë. Ai nuk mund të ndalohet të kandidonte për kryetar bashkie. Jo, nuk kishte se si të mund ta kandidat ta ndalosh dikë. Pikërisht. Jo, një sekond. Pra kosa ligjele, jo, pse mos ta kandidojnë? Jo, kandidat ne nuk flasim për mos kandidimin. Asi nuk ka lënë pa kandiduar, kandidoje. Flasim për faktin që ai akuzohet për një vepër penale të natyrës së krimit zgjedhor për korrupsion. Nuk është akuzuar ai për terrorizmin e 94-s, por kjo nuk përjashton faktin që të jetë subjekt për të mbajtur në vëzhgim, për të pasur lidhje dhe interesa të tjerë. Po në vëzhgim ta kanë mbajtur ne, mos është ky problemi fare. Jo, është pjesë e problemit ky, sepse ti thua po të ishte kjo, nuk ishte pse kandidoi. Po kanë përgjuar gjithë shtabin elektoral. Pastaj ti thua, ai marrë dhe bie dakord me zotin Prençi që na qen ka qendra e gjithë Shqipërisë dhe aty interesat janë nga Palasa deri ka Kakome. Po çfarë ka në dorë zoti Beleri kaq të fuqishme se po të bëj një pyetje? Kaq të fuqishme sa të pengoj zhvillimin e zonave me interes të lartë turistik dhe strategjik? Okej. Po ta jap një pyetje, më falni, ja ta shpjegoj. Ja ti është fare, nuk ka vënë. Ta kuptojmë rolin. Të gjitha të cilat janë, mos gabo. Ke një Shqipëri me një gjykatë kushtetuese që të gjitha vendimet dhe proceset i ka fituar qeveria. Ti thua të bllokoj Beleri. Po ja dëgjoj pak. Asgjë s'bllokoj. Po dëgjoj. Çfarë ka në dorë Beleri për pas të gjithë në të gjitha lejet që jep Këshilli Kombëtar i Territorit, që e drejton. Pa, pra Këshilli Kombëtar i Territorit i marrësh pjesë e territorit shqiptar apo jo? Prit, po prit. Po duro që pastaj patjetër që është. Do semi alienne. Këshilli Kombëtar i Territorit që drejtohet nga Edi Rama merë vendime për të dhënë oligarkëve ti prona si pas dëshirës e Edi Ramës. Pra vendosë kompastin, ku e do pronën, këtu, lenë zgjiguria, sa do, 9.000 metra, urdro 9.000 metra, të kujt janë, një zotë e ditë kujt janë, të banorve të Dërmiut, po i marim, nese jemi oligarkët e Edi Ramës. Në momentin që këto letra hapen, e gjenë atë oligarkun, e gjenë si që gjeti Olta Gjaçkën, që me një kalzim të Fred Belerit në burg, sot është duke shkuar në burg, Artan Gaci, është sekuestruar prona Olta Gjaçkës, dhe është duke shkuar në burg një super hajdut si Jorgo Goro, me një kalzim të Belerit nga burgu. Dhe ti me ndonë imagino rahi... Beleri në zyrë. Po, atër, pra, më të bëj një pyetje, kom një pyetje, më lejo të bëj një pyetje për jo, antagonizëm. Pyetje, jo, sepse është për antagonizëm. O, pyetje retorike, jo, është retorike, sepse lidhet vetëm me diçka teknike. Pra,
Ky spaku për rastin e zonjës Gjaçka funksionoka me kallëzimin, ndërsa për rastin e zotit Beleri pas kemi probleme. Po ku ti bëjmë kallëzimet nëne? Kish? Më fal, po ku ti bëjmë denoncimet nëne? Kish apo në kish keni bërë? Jemi detyruar të bëjmë spak. Po, jemi të detyruar të kemi alternativë tjetër. Tani problemi është një sekond, një sekond. Nuk e duam spakun, thjesht nuk kemi zgjidhje tjetër ligjore. Të lutem, më ndihmo, bëm më pyetje sepse nuk më na gjetë kohën, se skeni shumë një kisha retorike. Jo, shumë i zoti për të marrë kohë televizive, bravo i qoftë, është politikan me shumë talent, por nuk mund ta lejojmë që ta marrë tërë kohën dhe pastaj emisioni mbaron dhe nuk mbarojnë çështjet. Anduena, ti je një gazetare investigative, ndër shumë tema dhe çështje që ti ke investiguar dhe është profesion, trajton, ka qenë dhe rasti Bederi. Tani pyetja është kjo, viktima apo fajtori, a bëra gjithve këtë të jetën pyetje, por sa shanse ka që Bederi tjetë viktim e natyres ti të pa korruptuar dhe të pa korruptushme nga korupcioni që ka kapur qeverinë, si që tha Afrovita, dhe duhën është korupcioni që po e bën atë theror, po e bën viktim. Ti që një faktet, jef gjërat, si të rezulton? Në fakt, e ka treguar që nuk është vetëm është viktimë akuzuese. Në qoftë se i referohemi rastit të Gruguros edhe të asaj çfarë ka ndodhur me pronat e marra nga bashkëshorti i ish-ministres jashtme, tregon që Jorgo Goro ka çat thot. Mfal, tregon që zotria i pandehur ka çat thot. Ai di shumë gjëra. Di shumë gjëra sepse ka qenë ka qenë pjesë e tavolinave në politikë, por edhe... Kam një tërheqje vëmendje. Ti je gazetare dhe sekretar politikan. Dhe politikani thotë, do nuk marr përgjegjësi dhe po them një gjë. Ti, për shembull, këto gjëra, këto emra që përmendën, duke qenë se s'kan përfaqësuesit e tyre këtu... Është çështje në SPAK, është rregull. Dakor, më janë dakord se edhe unë e di që kanë shkuar në SPAK, po duket sikur është, jo, nuk është fair që ti përmendu këta. Por ti kanë ti përmendin. Gazetarë, ne gazetarë duhet të jemi një çik më. Po pra, po doja se nëna kërkohet barra e provës, tyra si kërkohet. Zhe, dua të dal tek fakti që nuk është viktimë, vetëm viktimë. Dakor. Është pjesë është pjesë e të gjithë skenarit. Këtu u fol për çështjet e këtij skenari. Dhe pjesë e gjithë skenarit. Unë mendoj që gjitha kjo për ta nxjerr viktimë të pronave, kështu është një skenar. Është një skenar. I kujt? E politikës. Sepse në fund fundit SPAK-u aktualisht po merret me prova konkrete ndaj zotrisë, po merret me nesër është vendimi ndaj tij. Po, po, prandaj bën ndaj misionit. Po, pra, kemi parë edhe një mbrojtje ligjore që është bërë për të rrëzuar një nga provat që e mban sot në mas sigurie. Opinioni im në lidhje me të shkuarën e zotit Beleri, unë kam thënë këtu në emisionin tënd të parë, Zhei, që zoti Beleri ka qenë i vëzhguar prej vitesh nga organet lizbatuese, dhe në çdo raport të shërbimit informativ ka patur informacione negative ndaj tij. Për çfarë arsyesh, cila kanë qenë? Jo vetëm shqiptare. Unë dua të kujtoj që unë këtu thash diçka që ju e morët edhe si lajm, po e morët edhe si çudi. Që në ngjarjen e Kacifasit, në vrasjes së Kacifasit dhe në varimin e tij, zoti Beleri ka qenë aty. Po. Dhe shumica pati dyshime që pun ka zoti Beleri në ngjarjen e tjera tjera. Unë dua të them që 50 ata që nuk e kanë vëmendjen, Kacifas ishte ai Konstantino djali shket që bëri një akt shumë ekstrem, që lloi policinë me kallash dhe pastaj thuhet që u vet vra. Po, thuhet që u vet vra. Por ti ke një test tjetër. Një ngjarje e ndodhur në vitin 2018, në nëntor të vitit 2018, por kemi 50 shtetas grek, të cilët sot janë shpallur nën grata nga qeveria shqiptare, nga policia shqiptare, për shkak se këta kanë qenë të dyshuar se kërkonin të krijonin trazira në qytetin ku ndodhi ngjarja, po dhe në Imar, por që kishin lidhje me tash të quajturën organizat, Agimi Art dhe Mavi. Pra, njerëz të cilët kishin lidhje dhe kishte të dhëna operative që kishin lidhje me zotin Beleri. Por, sot që flasim, në gjykatën edhe në prokurorinë më falë të Gjirokastrës, kemi një çështje të hapur nda një shtetasi shqiptar, po që i deklaruar grek, Haralambi Karathanos, i cili në ditën kur është varosur Konstantino Kacifas, është kapur nga policia shqiptare në kufirin e KKV-s duke kaluar në mënyrë të palishme. Ndaj këtij ka nisur tashmë
një hetim, sepse ka pas referim në prokurori, dhe ka nisur një hetim i cili ka ngelur aty, dhe askush nuk thosë se çfarë ndodh. Tani, dihen lidhjet e Karathanosit me zotin Beleri, kështu që unë mendoj që sot Beleri përballet me një dosje dhe me një akuzë për të cilën ka shumë kryetarë të tjerë bashkisë që mbase dhe deputetë të tjerë të kuvendit Shqipërisë që e kanë bërë edhe me vite blerjen e votës. Unë kam qenë në tavolinë dëshmitare ku janë shpërndar para valute huaj, që zona në periferi të qyteteve shumë të mëdha janë ofruar para në këmbim të votës familje. Ne pa, kjo është një plagë e njohur, kjo është një plagë e njohur. Po pra, po nuk është i pari dhe i fundit. Në qoftë se ndoshta ti thua që ka qenë surveuar për rrezikshmërinë që e paraqiste. Zotë Beleri, unë kam thënë këtu. Atëherë ai që ka dalë në survejime që ka bërë atë pjesën e do të kaloj publicitetin mbas pak, pas që kishe po do të lë në mbas publicitetit. Ka edhe pak lajmë fjalën se kanë thënë fare. Beleri ka qenë në DNI të gjitha këtyre, që ka qenë në ndjekje nga antiterrori, ka qenë në DNI, ka vënë në DNI dhe në si shtab elektoral. Po, po, po. Sot eksaktësisht mbush një vit që unë e di këtë informacion sepse në datën 4 mars. Jo, s'po thot një se ditë atë. Jo, nuk tha një që Beleri ka qenë në ndjekje nga antiterrori, ka qenë në DNI. Nuk të vuri ty një ndryshim që s'ke qenë në DNI. Jo, ideja është të shkojmë lajmi i madh që antiterrori e ka qenë. Po, mohoi këtë fakt në studio. E mohoi që ai ka qenë në Veshgjin. Avokati. Po. Lart, kam vetëm një minutë pas se do kaloj dhe do jem më bujar në kohë për të gjithë. Fajtor, viktim, Beleris, që po ndodhë? Mendoj se edhe në emision e parë që u bë ku pati dhe pak intensitet, mendoj që zoti Fredi Beleri tashmë nga viktim apo fajtor, me gjithë të jehon është këthyrë në faktor. Dhe unë mendoj me duke fol dhe me njerëzit jashtë që bizetoj, ky faktorizim i zotit Beleri nuk është pa shkak. Mendoni pak se ndoshta mund të duhej të ndodhte kjo gjë që ai nga brenda të kishte mundësi të bënte gjithë këto kallëzimet, që ndoshta njëri tjetër nuk do kishte guximin t'i bënte. Dhe spaku të vijej në lëvizje edhe për persona shumë të lartë të politikës shqiptare. Ky është një, domethënë le ta shohim nga një këndvështrim tjetër. Kurse për sa i përket pastaj lojës politike. Tani në një sektor ti mendon don, ka ky këndvështrim del që Beleri është vetë ekspozuar duke bler vota që të dënohet dhe që nëpërmjet dënimit ketë lirinë një sekond. Nëpërmjet dënimit të ketë lirinë të bëj akuza rënuse për oligarkët. Na ka treguar historia. Është pak skema kalitrores në kuptimin mirë, është interesante. E, pse jo? Po duke shumë konspirativiste, po është vështirë për ta besuar. Kjo është diçka që e beson që mund të arrijë në për sofistikim. Okay. E kam dëgjuar në përrethet e njerëzve të cilët kanë filluar ta shprehin hapur tashmë këtë teori. Nuk është teoria ime, më fal. Nuk është teoria ime, por ka filluar dëgjohet shumë nëpër qytet kjo gjë. Që pa dhe spaku s'pas ka faj, aje pas ka bërë veprim. Dhe në bashkëpunim që nga i penduar. Dhe kjo, dhe kjo tani... Unë këtë të thot, Vasilje, kuptoj si kur Beleri, po është po e mirë shfrytëzon pjesën brënda për të bërë denoncime dhe të nuk e dim, nuk e dim ende, nuk e dim ende... Dakord, unë kam qenë prezent në zgjedhjet e para, kur u zhvillua në Dropull dhe duke qenë se nga mama jam dropullit, kur fitoj PD-ja në Dropull, do më thënë dhe u pa se kush kishte votuar, kishin votuar dhe u lindë. Kështu që ne e dim shumë mirë, do më thënë se çfarë ndodhë. Pastaj pak më parë, si shta dhe zoti Premçi, pikërisht kjo kryesi që e shpalli Belerin terrorist, pastaj e zgjodhi për kandidat. Dhe këtu ka një mos rakordim, si me marrëveshjen e detit, e cila u firmos dhe pastaj u rëzua. Pra, kemi një çakordim të kësaj politike dhe vijën që mban kjo politikë. Por pra, domethënë nuk është një aksident Bele. Unë besoj, është një vindarse. Jo, unë besoj se është shumë për të kësaj gjëje. Duhet pranuar si vijë sjellje, se po e ndjekin gjithë politikanët e lartë, po hinë në burg për gjërat vogla, për të shpëtuar nga akuzat e mëdha. Okej. Si sjellje, unë është e pranuar. Do të kaloj publicitet dhe kthehem përsëri në 364. Mos u largoni. Pak minuta publicitet. Thank you.